kemi shkuar tek universiteti. Doja t'i drejtohesha të gjithve juve, duke ju thënë se sa shumë dashuri, sa shumë përpjekje për të ngritur një sistem arsimor të plot, duke filluar nga çerdhet dhe kopshtet e deri tek universiteti. Sa fëmijë, sa të rinj dhe profesionist kanë ndërtuar jetën e tyre dhe mbajnë vulën e kësaj dashurie dhe këtyre përpjekjeve të fortlumturisë së tij kryepiskopit Anastas, i cili ka ideuar, ka krijuar dhe vazhdon të mbaj pikërisht këtë sistem arsimor në vendin tonë. Dy fjalë duhet ju them për Kolegjin Universitar Logos. Duke ndjekur ecurinë e arsimit në Shqipëri në vitin 2008, u themelua Kolegji Universitar Logos, një universitet dinamik me perspektivë të hapur, që i shërben arsimit, shkencës, hulumtimit dhe shoqërisë. Kolegji Universitar Logos është zhvilluar në mënyrë graduale me degë të reja shkencore, duke shfrytzuar krijimtarin e së shkuarës dhe arritjet e reja të kërkimit shkencor me vështrimin ngulitur drejt së ardhmes. Logos është një institucion i arsimit të lartë që përqafon pa paragjykime dhe përjashtime, që i shërben të gjithve me respekt ndaj lirisë dhe veçantisë së çdo personi, duke u përkujdesur për zhvillimin më të mirë të personalitetit të gjithve. Në këtë mënyrë, Logos i ofron shoqërisë shkencëtar të formuar që do të punojnë në mënyrë krijuese për përparimin e vendit. Çfarë do të sjellin studentët e Kolegjit Universitar Logos? Këngën Pse dhe këngën Si Dukat, gjithmonë nga e mirënjohura Agi Nano. I ftojmë në skenë. Thank you.